Mes mungesës së ndriçimit, rrugës amortizuar, dalje së ujërave të zeza në sipërfaqe dhe rrezikut për përmbytje. Kjo është situata aktuale në lagjen vekshar të qytetit të Shkodrës. Një nga lagjet më të vjetra të këtij qyteti ka këto probleme prej kohësh. Këto shqetësime shfaqen nga vetë banorët e kësaj lagje, të cilët i bëjnë apel Bashkisë Shkodër për ndërhyrje dhe eliminimin e këtyre problemeve. Ton ujë zeza, ton ujë gjitha na bën ujë bashkë këtu. Hem bajat Hem u i pishim, edhe kërkush në ka vun vesh. Në rrasë se nuk do të në shikojnë këtë rrugë, no, jena 60 familje jena këtu. Mosë 200 nësa votusa jena, në asë një vot nuk e japë. Këtu është edhe probleme dhe puna nërqimit, ma, dhe të masorës 10, 10 e gjysë të fiku në dritët tonë. Ate më ardhë, qëllon më ardhë vonë, si më ka qëllu mu një 2-3 herë, më ardhë në orën 12, një të natës, me pasë frikë me kalur rrugës. Atë pak të ndritë, ma 4 lampa janë me vu, pa ja brejon lampat e të ven, vesh vinë me hypë dhe në shtyllë. Fmit, asë kanë ku me dalë me ashto, nuk kam të në përruj. Vinë një shtatore, si ka thonë, nëzër shabani, dhe me dalë me qizme. Të i posë përësys, edhe rruga re që u ba, asë një prioritet. Asë një mundësi si u dhe lëgjës tonë, kena shku, i kena bizedu edhe me ujtë sjallësin, kena bizedu edhe be bashkin për minuar me nalani dorë, si për rrugë, si për ndryqim, gjithë janë me shurët. Kjo lagja ndodhet pranë Unazës Lindore të qytetit të Shkodrës, ku edhe pse rruga e Unazës është asfaltuar, pak metra rrugë të kësaj lagje ndodhen mes gropave dhe baltës. Ndërkohë, përroj që ndodhet në këtë lagje si shkak i rreshjeve të dendura të shiut përmbyt disa herë këtë lagje, që ka krijon probleme të shumta në lëvizjen e banorëve të lagjes, por edhe bllokimin e tyre.